Miqtëmi, mirëdita dhe mirë se erdhët në transmetimin tonë të drejtë për drejtë, si çdo mesdik do jemi në shoqërinë e emisionit me zemër të hapur, ku ditën e sotme do të flasim për aktualitetin. Emision aktualiteti ku në fokus kanë ngjarjet më të fundit, që jo vetëm redaksia lajmeve ofron, por kemi qenë në transmetim të drejtë për drejtë ditën e djeshme, teksa kemi dëgjuar ekzekutimin e një 65 vjeçari nga ana e një djali 17 vjeç, i cili u rrit me ndjenjën e akmarrjes. Këto detaje të kësaj historie do t'i ndajmë pas pak me të afërm të familjes së 17 vjeçarit, ndërkohë që kemi tentuar të kemi edhe familjarët e 65 vjeçarit dhe i shprehim ngushëllime të drejtë për drejta në emër të televizionit News 24 dhe të redaksisë të emisionit me zemër të hapur. Se sa do arrim të komunikojmë pikërisht me familjen e 65 vjeçarit, do ta mësojmë gjatë këtij transmetimi. Për më shumë dishni kronikën e përgatitur nga kolegja Doriana Bezat dhe rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë me familjar të 17 vjeçarit për të hedhur dritë mbi ngjarjen, ndërkohë që ne kemi telefonuar edhe familjen e viktimës. Njëra nga pjesëtarët e kësaj familje, për më tepër mbesa e viktimës, është përgjigjur në mënyrë të ashpër duke komunikuar me redaksinë e emisionit me zemër të hapur, janë arsyet e saj e mirë kuptojmë, është ekzekutuar gjatë ndërkohë që baba i saj mbart mbi shpinë 7 vjet heqje lirie, por edhe ekzekutimin e babait të 17 vjeçarit që e çoi pikërisht në këtë hakmarrje. Ndjekim kronikën dhe rikthehemi pas pak në studio. Vrasja të atit në vitin 2009 dhe tragedia e vetëhelmimit të nënës duket se mbeti gjatë në memorien e 17 vjeçarit Florian Përvathi. 13 vite pas tragedive ai vendosi të marr hak duke ekzekutuar vëllain e vrasësit të babait, pasi vetë vrasësi nuk ndodhet në Shqipëri. Ai është larguar në Australi pasi i kreu vetëm 7 vite burg për vrasjen. I rritur me ndjenjën e akmarrjes pasi pa vrasjen e tatit në vitin 2009, Florian Përvathi i qelloi për vdekje me pistolet bashkëshatarin e tij, 65 vjeçarin Leklek Gjonaj. Mëngjesin e së hënës 17 vjeçari u vu pas 65 vjeçarit dhe i qelloi disa herë me pistolet kur ai ndodhej pranë portës së shtëpisë. Pas krimit 17 vjeçari u vendorzua në polici, e cila i sekuestroi edhe armën e krimit. Familjarët e 17 vjeçarit do të sot në studion e emisionit me zemër të hapur për të zbardhur të tjera detaje rreth ngjarjes. Ndiqni emisionin. Jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë, është një nga temat më delikate që do diskutojmë jo vetëm me familjarët të 17 vjeçarit, por ne nisëm me një ngushëllim të drejtë për drejtë për humbjen e 65 vjeçarit, i cili absolutisht nuk kishte faj për atë që kishte bërë vllai i tij vite më parë, por si u rrit ky 4 vjeçar në momentin që i kanë vrarë babain 13 vite me ndjenjën e akmarrjes, kur të gjithë e dinin pikërisht se këto dy familje ishin në gjak. Roli i pajtuesve të dy familjeve do të jetë pas pak zë në emisionin me zemër të hapur, do të pyesim edhe ata, edhe një herë i bëj thirrje publike familjes së autorit. Thash ne kemi folur me disa pjesëtar të kësaj familje, mund të bëhen pjesë e emisionit me zemër të hapur. Numrin e telefonit e kanë her pas here poshtë ekranit për të dëgjuar edhe zëri i tyre se çfarë ka ndodhur vite më parë, por edhe çfarë ka ndodhur pikërisht ditën e djeshme. Me mua në studio do jetë avokati zotin Due Pietra, përshëndetje avokat, mirë se erdhe në këtë studio. Ju vini nga zyra avokatëve antikorrupsion dhe detektive privat, por që e njeh shumë mirë edhe pjesën veriore të Shqipërisë dhe sidomos ligjet e kanunit dhe pse vendosi ky 17 vjeçar ta ekzekutonte 65 vjeçar, është një temë delikate, ëh. Nga të dyja anët e trajtimit të kësaj historie, thash edhe njëherë duhet pasur shumë kujdes ditën e sotme. Për balte, Marcela Lekli, opinioniste, psikologja e këtij emisioni, faleminderit Marci, mirë se erdha. Atëherë lidhemi drejt për drejt me të afërmin e familjes së 17 vjeçarit. Jemi munduar që zotrin ta kemi imazhin e tij të mbuluar, mos e paraqesim tek publiku, ndoshta mendimin e regjisë mund të rregullojmë pak edhe zërin e zotris, pasi kuptohet që tema është delikate, ka gjetur guximin dhe kurajon të jetë në këtë studio, është brenda familjes së 17 vjeçarit nga ana
e babait, e theksoj këtë gjë se ne kemi folur edhe me pjesëtar të familjes së nënës së 17 vjeçarit sot, ashtu siç kemi diskutuar që nga mbrëmja e dieshme dhe deri pak minuta përpara se tynim në transmetim të Drejt për Drejt, edhe me familjen e viktimës që mbeti ditën e dieshme 65 vjeçarit. Gjithë familja, nëse po m'ndjek në këtë transmetim të Drejt për Drejt, më shpesh regjia ju lutem numrin e telefonit që bën të mundur çdo telefonat të tyre. Atëherë lidhemi me zotrin. Zotri, përshëndetje. Përshëndetje, zotri. Faleminderit, përshëndetje. Faleminderit ju që keni pranuar të jeni pjesë e këtij emisioni, sadopak së bashku për të hedhur dritë mbi atë ngjarje që ka shoqëruar pjesëtarin e familjes tuaj 17 vjeçarin për 13 vite. Ju si e mësuat lajmin ditën e dieshme? Më mësuat në mëngjes. Vina shoku fare. Po. Në rrugë se e papritur, se nuk është ushtrimi. Për këtë pjesë ose për këtë veprimin që ka bën. Do kam njëra se si arrita jetim me një plak në akët i vjeqë sot ajo në shpi, 4 jetima. Ajo është një shmi i linën artist. Këtë për piktor ka lënë shkollën dhe ka punu në lavash në të kësi familje. Se si kanë rrëllë djarët dhe se si nodhi, shabë të akoma në sidim. Okej, okay, po si e mësuat lajmin? E mësuat në vëndgjarje, e mësuat nga mediat? Lajmin e mësum nga një media, nga një shetë, një njëzit, unë i shampun, nga dhe kaqë. Atërë, do doja të dia, me 17 vjeqarin, me Florianin vetë, kur je takuar për ertë fundit? Fiks në vitë ljumë, ka kohë, ka kohë, që sa ishtë një ajetë, që një ljumë, një qëmë, shumë i zhuar një qëmë. Ishte një djali mbyllur? Po, nuk e kena rritë, se kena bërë këtë tema të herë, dhe në e kena rritë. Ju e keni rritur, por pse u rritë me ndjenjën e akmarjes këto 13 vite, Floriani? Çfarë ka ndodhur vite më parë, midis vllajit të 65 vjeçarit edhe babait të Florianit? Ba, konflikti ka nisë këtë banal, do të në rrasi. Dhe shkun që arët njështë si shkun, dhe... Po, fëmija nuk ashtu shqinë nga nga të herë për këtë temë, hopën. Sa vjeqë ka qënë Floriani, kër ju ekzekutua babaj? Floriani ka qënë, si ka pa 4 vjeqë, 4 vjeqë. A Floriani me fund prillit, dhe ta 4 mund, dhe në 7 po vjeqë. Atër, kjo është shumë e rëndësishme, sepse ishte një nga detajet që donte të dinte avokati zotin Duhe Pietra në studion e emisionit me zemër të hapur. Pra ju thoni, që në prill të këti viti 2022, Floriani bënte 17 vjeç? Bën 17 vjeç. Bën 17 vjeç dhe nuk i ka bërë akoma. Mirë. Faktikisht nuk e di se kur, por për 3-4 muaj vjen. Okej. Menjëherë mbas ekzekutimit të babait, autori u dënua me 7 vjet heqje lirie? A është dënu 10 vjet heqje lirie, me sa dijon ka bën 4 vjet ose 5 vjet burg. Dhe aktualisht ai ndodhet jashtë territorit të Shqipërisë. Për të nuk e di. Ju nuk e dini. Mirë, nuk jam i sigurt. Kthehemi 13 vite më parë. Ju thatë që vrasja e babait të Florianit ka qenë për motive banale. A mund t'i dim këto motive? Saksisht tani di të them, po probleme banale, probleme, jo probleme prurë, si kur diskutohet, po problemet një dhije që ka hi një kopsht, nuk e di që ka qana këtë kotë, dhe në kanë agravu problemet, në gjarët lërsa me fyre me një tjetën, dhe ka rri punë dhe të sa vrau atë të në të ferimë, që në plikos ka gjyët me makinë, dhe në plikos, ka një 6 mujnë me patëritë, a faj madhë i kërënoni, në atë moment, dhe në ashtë plikos edhe një kërshinë një mujë, më marë, në sotë dhe në bidishër, që ka më kapshatë, të kanë në atë momente, dhe a i mëne ka ikë, pas disa ditë, nuk disë në sakë, ditë, mas të javë, asë dëzohën politikë, në e si ka përëgjë. Ju kuptuam. Pra, ka qënë ngjarje shumë fishë, thoni ju, arsyet ju i shpjeguat kanë qënë me të vërtetë shumë banale, por që arriti në një hakmarit, një djali që ende nuk i ka bërë 17 vjeç, u rrit me këtë ndjenjë, sepse sa ko më vona i umbi nënën, sepse kjo e fundit është vetelmuar për shkak të situatës. Pak ko më vonë jo, por dhe ato, në hanë burë gu janë varës për një ditë, janë dek për punë minuta, shëta. Ata kanë vdekur për punë minutar, sepse zonja e ka ditur nëna e Florianit që së bashku me qoqin ka humbër ndoshta edhe fëmijën.
edhe fëmijë, në shumë kanë pa, nuk e di se si kanë ndodhur, ata kanë vdekur për punë minutash me njëri tjetrin. Punë minutash me njëri tjetrin dhe janë varrosur të dy në një ditë. Janë varrosur të dy në një ditë. Kush i ka rritur të katër jetimët? Florianin bashkë me vëllezërit e tij. Nga rrit plaka me plakun, sot plaka është 90 vjeçë, plaku ka vdekur ka 40 vjet. Dhe ashtë të pitiru më leva që atë jajtë më ufi nga për tini që rëhen bërësi. Gjyshrit nga nëna apo nga babaj? Gjyshrit nga babaj. Gjyshrit nga babaj. Gjyshja jeton aktualisht, është 72 vjeqë. Ashtë invalid, ashtë 90 vjeqë e sot. Ashtë invalid, ka 3-4 vjeqë e ashtë invalida. Është invalida. Teksa Floriani rritej dhe ndoshta kuptonte më shumë nga historia e prindërve të ti. Ju shpesher duke qënë pjestari familjes e keni diskutuar këtë qështje apo Floriani nuk po thuaj se nuk e fliste fare? Me Floriani në të herë, jo ndosht, vërst njeri. Po me kë keni diskutuar? Me fëmijët më të mdhenjë se sa Floriani? Po, fëmijët më të mdhenjë, pak më të mdhenjë fëmijës. Nuk është. Por dhe në këtë moment e kina marrë dhe shëgjërë, nuk është bëma të lojtë shkëtimi u Lulian, e nga arë që asë për ishë në fare. Ju kuptoj. Që ishte avokja në dhe kepon, a i të rëmë të kima i pjesë, rëmë të pasë për që atë a i levisën e për fatë që ishëm. Ju kuptova, vetëm sa largë jetojnë dy familjet, sepse unë e di që jetojnë shumë pranë. Shumë afer. Jetojnë shumë pranë. Nga familia që humbi pjestarin ditën e djeshme, gjatë gjithë këtyre viteve, a është respektuar familia e Florianit, fëmijët, prindrit, do me thënë gjyshrit e ti, janë respektuar? Nga. Nga ana e familjes tjetër? Jo, s'kina pas një dhe ne, në të asiloj komunikim, asiloj komunikim. Familia Legjona dhe Përvati diheshi në zonë që kishin një problem midis tyre dhe gjithmonë diskutoi për gjakmarjen. Çfarë roli kanë pasur përfaqësuesit e pajtimit të gjaqeve? Çfarë premtimi i është dhënë familjes? Se ti nuk kanë thënë kurrë, nuk kanë thënë se kësaj. Se ti nuk kanë pasur asnjë fol, apo tan. Nuk e kanë. Mund të dim, a ka frekuentuar shkollën Floriani? Floriani ka qenë shkollë të shkolla e artëve. Po? Dhe për asyri kërë një që ka qenë shkollën, dhe ka ponu përsa kohë, për shumë kohë ka ponu në lavarë, lavë makina. Pra, ka studuar në shkollër të shkolla e artëve? Se shkolla e artëve është, do të në është një artist për piktua dhe studuar. Ju tha që vetë Floriani ka qenë një fëmi shumë imbyllur, që nuk e keni diskutuar kur ato qëfar ndodhi me prindrit e ti, që është me të vërtet tragjike. Po pse u rrit me këtë ndjenjë akmarje, Floriani? Në të fërë në nga zona, shokta, ava e viktima, në të fërë ka të në parasy dhe shpesh aty më shate. Nuk disha minimi tjep, që është viktimi tjep, ma tepër. Ju kuptova, me gjitha të besoj se të katër jetimet e kanë vuajtur faktin që vrasës i babaj të tyre, por që në një farë mënyrë i mori jetën edhe nënë, sepse kështu zgjodhi zonja të largohet nga kjo jetë, është dënuar 10 dhe ka bërë më pak se 10 vite burg. A i ka bërë maksimumi, onë e di, onë janë djeni, nuk jam shumë i sakë, nësa ka pa i, nuk i di se sakë më të ujtë, onë e di se për 5 vjetë ka dërë nga burgaj. Të kuptoj, gjithsesi, puna që merej... Gjithë janë gjare, gjithë këtë tragedi të onë vrasje, lagosi në makinë, dhe shmisë, 14 vjeqë ishte gjallë i manë dheve, ala të lagosi ala kushinit tjë dhe që ka shku për një ranë një kushinit dhe që ishte zdekun, ala ka marrë dënimin, e ka marrë 10 vjetë minimal, jam për të jemi sigur. Mane se sa ka bo, a ka po 5, a ka po 7, po në gjithë ka po 5 vite. Duke qënë se dy familjet jetojnë shumë pra në njëra tjetërës, ne të donim, a ka qënë gjatë këtyre 13 viteve korekte sielja njërës apo edhe tjetërës familje? A kam pasur të dyja familje shqetsime nda njëra tjetërës? Në shkina pasur që dojë shqetsime nga në donë shumë korekte ka qënë, po pjesa të kanë e pjesës e familje tjetër, ka qënë pjesë e... Vitima e tjene, e tjene tjene, në një të një shumë. Jam onë që i kam mbru rrugë, trekat e herë që mos bile bazë të bëndëra. Në bazë... Kaq të një shumë ka levizaj e kaq...
Mbas vrasjes babait, ju thatë që Floriani dhe 4 jetimet e tjerë, pra dhe 3 të tjerët janë rritur me gjyshin edhe me gjyshin nga ana e babait. Por ndërkohë unë do doja të dija, si ishin komunikimet e Florianit me njerëzit e nënës të tij? Për këtë pjesë nuk flas dot, nuk e di. Nuk e dini. Mirë, ne në fakt kemi folur dhe kemi komunikuar edhe me pjesëtar të familjes së nënës dhe unë shpresoj që të kemi dhe zërin e tyre në këtë transmetim të drejt për drejt, por jeni vetmi që keni thyer heshtjen, basi ne kemi folur edhe me një tjetër pjesëtar të familjes tuaj, i cili nuk ka dashur ditën e sotme, në ditën e vijim do të jetë edhe ai pjesë e emisionit me zemër të hapur për të folur më gjerësisht se çfarë ka ndodhur me brenda familjes së Florianit dhe me vet Florianin. Ju that djalë i cili kishte studiuar shkollën e arteve në Shkodër, por për shkaqe ekonomike kishte ndërprer atë dhe punonte si lavazhier, apo jo? Po, vërtet. Do doja të dija, natyre mbyllur, nuk diskutonte asnjëherë për problemet e familjes, atë çfarë kishte ndodhur me prindrit? Por djali mbyllur, djali zhuar më tepër. Banorët e zonës, sa mund të kenë ndikuar pikërisht në përkeqësimin e kësaj situate, duke i ditur që këto dy familjet kanë qenë gjak? Sepse ka pasur një motiv, themi ne. Një motiv që e ka bërë Florianin të bëjë atë që bëri dje. Nuk di se çfarë shpjegimi të jap, se nuk di se nga që jena familje një shoti dhe fshat. Ne jena rrëtë një tjetër, nga fshati pa përzim, nuk ka jaban gjitha, nuk di se sa kanë diku. Nuk besoj se kanë diku fshati. Pra, ju jeni të gjithë autokton, të gjithë vëndas dhe nuk keni lidhje fare me të huaj që mund kënë ardhur në fshat. Jo, s'ka fshat asë një lidhje. Sa përjetohet ndjenja hakmarjes në fshatin tuaj, gjakmarjes? A ka dhe familje të tjera të ngujuara apo me problem gjakmarje? Jo, në fshat jo. Në fshatin tuaj jo, është hera e parë. Atëherë, unë shikoj që avokatin duhet pjetra. Kemi probleme me sa duket me zërin e zotris. Atëherë, për të mos e zbuluar kush nga pjesëtarët e familjes është zotria i cili ka pranuar të hedhë dritë pak mbi këtë ngjarje, ndoshta nuk kemi shumë detaje, do donim të dëshironim, por e kuptojmë edhe pozicionin e këtij të fundit. Mund t'i bëjmë pyetje, po? Jo, ne kemi një informacion. Po, i kemi informacionet. Pra, po mund t'i drejtojmë pyetje zotris. Flariani, gjatë kohës që delte në për kafe ose në levizje, ai ngacmohej nga të tjerët shpesh, sa që është vënë në siklet lidhur me vdekjen e babait të tij. Dhe pra ashtu shqyer negativisht në atë zonë nga njerëzit. Në duhet të bëjmë disa pyetje. Atëherë zotri, më dëgjon? Po, dëgjoj. Atëherë duhet të dim diçka. Roli i viktimës së djeshme. Sa ka pasur në, çfarë roli ka pasur në ekzekutimin e babait të Florianit vite më parë? Sepse ai ka qenë një i pafajshëm, ë, nëse nuk ka marr pjesë, nuk ka pasur rol. I pafajshëm, unë nuk jam dënim për këtë pjesë, se kanë vrasja e Xhonit të babait Florianit kanë ndodhur aksidentalisht, domethënë kanë ashtë ngjarë edhe në momentin edhe s'ka pas dieni, edhe nuk e ka prit mirë edhe viktima dijes. Për të jemi sigurt. Po Floriani pse u mor ndaj një të pafajshmi? Pse u akmor ndaj një vllajt të ekzekutorit babaj dhe jo vetë me personin? Jeshtë një 16 vjeqarë, minaren, që mund presisht për e ti. Mirë, edhe kjo është një ngjarje makabre, kjo që ka ndodhur dje. Unë them që 16 vjeç është ndoshta adoleshent ende i papjekur, po ai që në moshën 4 vjeçare, kur nuk themi ne që nuk e ka përjetuar një 4 vjeçar, por të tjerët kanë qenë më të mdhej në moshë, apo jo? Ai është rritur me frymën gjatë këtyre 13 viteve të zhvrarë babai, nëna vrau veten sepse e dinte që në vrasin e babait ishte dhe vllai i tij më i madh, apo jo? Ne nuk e di, nëna rrasi si bom, nuk e pritshim fare, por as më tepër nga kishim, nuk e di, jena shoku fare. 13 vite, ato kanë qëndruar në të njëjtin fshat, shumë pranë njëri tjetrit, janë shkëmbyer çdo ditë në rrugë, por çfarë e shtyu Florianin? Këtë duam të dim, një motiv të tij, nëse ju si afër me njihni. Nuk keni fjalë. Nuk di. Edhe me Florianin, duhet nuk kur jo se si fshat shpesh. Se sta dhe po pse, ka që izoluar ishte Floriani?
po flas, flas në lidhje me mua. Në lidhje me juve. Me prezin e vetë. Atëre, pyetje avokat, pyetje sepse kemi në pozicion shumë të vështirë, zotrin. Pyetje është shumë vështirë të bash pyetje në këto momente, sepse aja është pranollet në... Në një moment shumë delikat vet, edhe ai për t'ju për të dhënë çdo lloj përgjigje. Por në arsyetimin e përgjithshëm, pra nuk ka një moment që thotë ai është një moment të gjithçka momentit, sepse ajo pistolet për shembull që ajo është siguruar me kohë, nuk ka se u siguruar në momentet e djeshme. Pra do të tregon që ka qenë diçka e planifikuar. Diçka e planifikuar ni dhe ka pas edhe një gjë tjetër sepse po të kishte moshur edhe moshën, atëherë na këtë rrezikonte edhe një burgim përjetshëm që është e padiskutueshëm. Duke parë edhe ligjet e fonit që kanë pra vetë shteti në një anën e pranon ligjin për gjakmarrjen dhe e dënon me burgim përjetshëm, ndërsa në anën tjetër, kur e vret tjetrin e dënon 5 vjet, 10 vjet, 15 vjet, 20 vjet, a kupton? Dhe nuk arrin dënimet e duhura. Dhe jo pa qëllim, ne edhe këtë studio dhe disa herë tjera kemi përmend që duke parë dënimet e buta që jep prokuroria, gjykata e me rrallë, pra njerëzit acarohen në vetvete dhe thotë që ky personi që vrau babën tani është i lirë në përrrugë të Shqipërisë. Por kjo nuk mund të justifikoj veprimin e një adoleshenti. Avokata, unë e di që ai ka pasur dhimbje të shumë fishta, por kjo gjë nuk e justifikon, sepse është akmar ndaj një personi të pafajshëm në gjithë historinë. Po nëse shkon në lokal dhe thon çopra këtu ik çdo ku, se nuk ke vend këtu. Pra, ju thoni që në 13 vite ndoshta 17 vjeçari është bullizuar. Kanë qenë të gatshmime. Kanë qenë, po kanë qenë dhe janë. Këto informacione. Dhe janë këto gatshmime. Pra, të shkosh në lokal dhe të thon ikor çero për këtu. Vjen edhe acarosh, pa, për një pun, qoftë duke fillu nga inspektori policisë zonës, kur e një gjon këtë, duhet merë të masa që t'i largonte, pra të kryonte diçka, për t'i largonte nga kjo vend, nga njani tjetëri, sepse automatikisht, kur je në këto pozicione, që ti nuk je zoti me shku në shpi, nuk je zoti me punu, nuk je zoti me shku në shkollë, duke pas gjitha këto tërcnime nga njerëzit i natëqorë me nofta, nuk ka rëndësi i fare, po pjesa verjut shu jemi gjithë në nuk... Po pse, është një fshatë që zotria thotë ne jemi të gjithë vëndas, autokton, dhe nuk... përveç kësaj familje, nuk kemi familje të tjera në gjak me njëra tjetër, pse, dhe arsyet e 13 viteve më parë kanë qënë dhe banale. Shumë dakord, po nuk martohet kush në fshatë. Pra, do thotë që kanë ardhë nuse nga fshatra tjera, kanë ardhë njerëz të tjerë nga fshatra tjera. Dhe nuk janë ata venalit që e kanë bërë këtë punë. Janë persona tjerë që kanë inade, kanë ajo pjesa, po thuj se që në kohën e Enverit ka pas gjatë. Pra, komuniteti i zonës thoni ju, më tepër e ka shtyrë drejt ekzekutimit të dieshëm të një të pafajshëm 65 vjeç. Pikërisht kanë përdorur 17 vjeçarin. Asnjë gjë tjetër nuk ka, vetëm personi nuk ka mujt me konceptu, pra, këtë situatë, nuk ka mujt me përballu këtë situatë. Pra la shkollën, u kthye aty, mendoj gjithmonë. Mos rrikto, i kanej, bahesh si një person që... I pa dëshiruar për komunitetin dhe i bullizuar. Dhe kja është se nuk mundet një 17 vjeçar, sepse edhe në qofë se flasim ne për gjakmarje, bëhat me organizim gjakmarje, nuk bëhat thjesht që ndodhin rrugë dikush edhe po vret. Ti thua që 17 vjeçari ka parë gjitha lëvizjet dhe ka ruajtur viktimën e djeshme. Sa se ka ruajtur, aty ka shkep në atë moment, por ama që është pregadit prej kosh, është pregadit. Dhe tani mund të ketë qenë edhe kjo që atë nuk kam ku marrë personin. E kupton? Mirë, ngjarje të tilla brenda familjeve shqiptare, ku vetë Floriani ka qenë 4 vjeç në momentin e kësaj tragjedie shumë të rëndë për Florianin, por që diskutohen me rritjen e tij, qoftë në moshë fëminore, qoftë edhe në moshën e adoleshencës dhe mbas një viti ai do bëj edhe madhore, kanë bërë këtë të fundit të marrë hak mbi një person të pafajshëm dhe pa e studiuar mirë dhe pa e dëgjuar mirë se çfarë ka ndodhur pikërisht midis dy familjeve. Prandaj unë doja dhe familjen tjetër. Ditën e sot me fokus i duhet ishte te familja e viktimës së dëshme. Nëse nuk ka pas një ulëzues. Pra, veprimet e tija kanë. Pra, ti dyshon që mbrapa mund të ketë qenë edhe një ulëzues për Florianin? Nuk mund ta them, por logjika thon që gjitha këto veprime, ky djalë i ri 17 vjeç me i bë, pra tregon një ozuarsi
të okay. lartë, okay. ose ka pas një udhëzim. Orientim emocional. Dikush emocionalisht mund ta ketë orientuar. Automatikisht se ka duru. Por okay. ama, tani nuk do thot që ndodhi kjo ngjarje, por rreziku është që në momentin që në shtetin tonë, pra, që duhet bëjnë që thonë ata dhe jo me bënë si bëjnë ata, qoftë edhe Amerika, qoftë edhe shtetet tjera, që ligjin me vdekje ishte i parakoshëm Shqipëri për këtë gjenje që jemi ne. Dhe dënimi me ekzekutim, pra, duhej automatikisht që kishte të paktën edhe 10 vjeçar. Gjithsesi, po çikoje komente ditën e djeshme në rrjetet sociale, ka pasur një histeri kolektive për sa i përket asaj çfarë ka bërë 17 vjeçari dhe kjo është absolutisht shumë e dënueshme për gjithë ata që e kanë ndjekur ngjarjen nga afër. Ne kemi të afërmin e familjes së Florian që po mban një qëndrim të jashtëzakonshëm, duke thënë që viktima e djeshme ishte e pafajshme, që Floriani ndoshta mund të ketë qenë i pafajshëm në momentin kur ka pasur tragjedin 13 vite më parë në familje, por që shumica e komentuesve në portale dhe në rrjetet sociale ishin pro këtij 17 vjeçarit. Kjo është për të ardhur keq në 2022-shin. Duket sikur bien poshtë të gjitha emisionet që ne bëjmë në transmetim live dhe të drejtë për drejtë, askush nuk duhet të vuajë për gabimet e dikujt tjetër dhe aq më pak edhe 65 vjeçari. Ne do shkoputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare, rikthehemi në këtë studio jo vetëm me mendimin e specialistëve, por edhe me intervista tjera. Jemi rikthyer në transmetim të drejt për drejt, po flasim për ngjarjen e rëndë të pa precedent që ka ndodhur dje në një fshat të Lezhës midis dy familjeve në gjakmarje me njëra tjetrën. Të paktën është pretenduar se përpara 13 vitesh kur është ekzekutuar babai dhe është plagosur vëllai i Florianit 17 vjeçarit, po atë ditë nëna është vetelmuar dhe prindrit e këtij 4 vjeçari asa kohe janë varrosur të dy në të njëjtën kohë. Çfarë ka ushqyer për 13 vite këtë 17 vjeçar i cili i mbush sipas të afërmit të familjes vetëm në prill të këtij viti bën 17 vjeç ende pa bërë 17 vjeç të marrë hak mbi një të pafajshëm dhe ndërkohë nuk e dim se çfarë mund të ketë ndodhur me 17 vjeçarin përgjatë gjithë këtyre viteve, ndërkohë që është rritur me gjyshrit nga ana e babait me një nën 72 vjeçare por edhe me gjyshin i cili pa më parë ka ndruar jetë, ka një motor të martuar, ka edhe dy vlezrit e tjerë, nuk po japim lokacionës e ku jetojnë vlezrit e 17 vjeçarit, por ishte një iri me shumë ëndra. Vazhdonte studimet e tij, të paktën sipas afërmit, në Shkodër dhe ka qenë një artist, ndërkohë që për shkak të varfërisë kishte ndërprer studimet dhe punonte lavazhje për të siguruar të përditshmen e tij, jetën e tij. Por duke jetuar në një fshat, të dyja familjet diheshin që ishin në gjak me njëra tjetrën. Unë nuk e di në qofse më njofton regjia, a do ta kem zotin Pjetër Gjoka apo jo? Atëherë, kam zotin Pjetër Gjoka në një lidhje të drejtë për drejtë telefonike, pajtuesin e gjaqeve për këtë qartë. Përshëndetje zoti Gjokaj. Patjetër. Faleminderit, jemi përsëri së bashku mbas kaq kohësh në studion e emisionit Me Zemër të Hapur për të hedhur dritë mbi këto dy familje. Si ke njohur ti familjen e Florianit dhe familjen e viktimës së djeshme dhe kush ka qenë roli juaj në pajtimin e këtyre dy familjeve? Këto dy familje i kam njohur që më përpara ngjarjes së 2009-s. Dhe unë kam pasur marrëdhënie të mira me babain e të ndjerit të viktimës së djeshme. Marka Lazer Baraktari është quajtur ai, ka qenë një burr i nderuar, e kemi pas antar të misionit pajtimit barkomtar, një burr me shumë zan, një burr që ka vujtur diktaturën e kaluar në përburgje, i dënuar politik, dhe një burr shumë i pranueshëm në komunitet, me kontribut. Po ja që e kesha i ndodhi që me 2009 djali i tij të përfshihte një vrasje. Që atëherë unë njoh të dyja familjet. Po. Në pas ngjarjeve të 2009-s, unë i kam asistuar, jam përpjekur t'i asistoj, me gjithë se pala e dëmtuar, vrasja e babait të Florianit, pati fatkesin e madhe që edhe e ama ju
vetë vra, dhe më thënë, nga stresi që kaloi për vrasin e bashkëshortin, dhe të tre fëmijët mbetën jetim të mbitur pa, pa si lloj mbështetje, përjashtuar këto gjyshit e ti, gjyshit e ti dhe gjyshin dhe gjyshen, dhe, dhe gjëgjallarët e ti. E, me gjithate, ne bëm përpjekje, kena bëm përpjekje tona, sa kemi mundur, me të afërmit, me gjëgjallarët, me njerëzit, dhe kontakti që unë kam bërë në një nga kushejt e ti, i qujtur Vitor Përmati, tani nuk jetën ma, i burin dëruar, me ka siguruar që ne nuk të kemi probleme me si koshërinje, si, si fare fis, nuk të kemi probleme me fisin lek gjonaj. Dhe me kaq, ne s'kemi pas mundësit e tjera, sepse fëmijët ishen të mbitur, dhe si duket, familja e është kujdesur për të rritur këto kalamaj, për të futur në jetë. Me gjitha te ato kanë patur sigurisht një përshlek shumë të madhë, mungesin e ti prindërve të shma. Dhe janë katuar, ki Florian janë katuar edhe me një mjetis që e ka përjetuar e mamen, janë katuar me një, me një, me një bëtkupim për të marrë hak, dhe si zhjuke të dhe vëprimi i djeshëm, është i mirë menduar, që këtë djallosh të arrinë dhe të rinjë sa të kërkonte me qakmarjen dhe i fisit. Zoti Gjokaj, mbas ngjarjes së 2009-s, edhe një herë e kuptuam mirë, besoj që midis familjes Përvathi dhe familjes Lekgjonaj, ju keni arritur një pajtim ku familja Përvathi, xhaxhallarët e Florianit kanë deklaruar që nuk kemi asgjë me Lekgjonajt. Është çuar ky pajtim deri në fund? Nuk ka qenë pajtim. Nuk ka qenë, ka qenë thjesht një premtim. Jo, thjesht një ndërmjetësim. Një ndërmjetësim, por i shkua deri në fund këtë ndërmjetësimi? Pajtim ka një dimension tjetër. Po, po, po. Pajtimi nuk është arritur asnjëherë. Po. Por për të ulur gjakat, për të ulur qetësinë, për të vendosur qetësinë në stilin e familjeve, ishte i momentit. Dhe më vonë në prapë nuk kemi pasur asnjë mundësi, sepse nga pala dëmtuar ne nuk kemi pas, si themon, palë për të marrë me to, sepse këto ishin fare të mbitur. Nuk jeni marrë me fëmijët, por jeni marrë me vlezrit, apo jo? Po, jeni marrë me kushurind. Me kushurind, okej. Okay. E dëmtuarit. Po mirë, i dëmtuarin në atë kohë në vitin 2009, kanë qenë edhe prindrit, pra gjyshrit e Florianit. Po, po. Se gjyshi ka ndruar jetë, po ju pse nuk u morët me to? Pse nuk u morët me xhaxhallarët e Florianit? Jo, pse nuk u morët, ne jemi marrë. Po? Edhe me gjyshin, edhe me kushurind. Po, si duket ishen të pa fuqishëm, ishen të pa modhur. Për deri sa fëmijët ishin të vegjël, po. Dhe nuk mund të jepni dot një përgjigje shterose për këtë punë. Po ju thoni që kemi bërë një ndërmjetësim. Ndërmjetësimin e bët vetëm me familjen e autorit, i cili u dënua 10 vite dhe sot është jashtë kufijve të Shqipërisë, apo edhe përpjestar të familjes së tij, sepse dje u vranë një i pafajshëm. Në përgjithësi kemi bërë një ndërmjetësim. Tani ai Leka është vllai i autorit prasë. Po pra, po është një i pafajshëm. Më e përfajshëm, a bile u anë kontakte që kam pas me leket, njëri, ditë zjeshme. Me ka sëruar përfonimisht, që unë jam binur, da e nuk ka një i përfshirë në vrasje, nuk ka pas asilu e përgjësie, ka që një ndarë nga vlajti, po me gjithate, se do, njëzit hezin me këtë parazikimin, me këtë mendimin, normave të kanonit të këtë që me vjen torpë ta përmenë kanonin e vajzinit në të kryo si këtë juridikë, sepse jemi në statës. Mbas 2009-s, familja Përvathi dhe familja Lekgjonaj, në djenin tuaj, kam pasur konflikte? Janë sjellë me respekt ndaj njëri tjetrit? Po, jo, respekt jo, po, jo, probleme. Për shumë me Lekën, unë kam kontaktu dhe për aty punës. Pra me viktimën e djeshme? Po, kam kontaktu rastisht, jo, sepse me kërkoj. Po? Dhe ajë nuk ishte asë i loj ankesa, asë problemi në këtë mes, bile përpunëra dhe e unë jetë dekretin qëtë, unë nuk kam fajë, nuk kemi përshirë, dhe unë s'kapëse me përshak, dhe jam i qëtë, punoj, jetoj, dhe ishe njëri shumë punëtore e leka,
punonte dhe ka bon për para po. Unë e ti, si familie, ka punon po. Dhe ajo qëfar qëfar ashtë një fije si ka dha një fije efekt si duket negativ ka qenë në interesimi i lekës të kë shpia e vlajtë të ti autorit vrasës 2009-ës një shpia e lanën me një anë Ah, që leka si duke të shkujdesu pra të shpije, pra të venin që nga aty të bëjmë e përmën se shfarë. Në gjitha djeshme ka qenë që duke të motori e ka rujtu. Ta ka hirë të në përëndësit e përëndësit Aja shfashur dhe e ka Atër, edhe njerë, Zoti Pjetër, se ky është një detaj shumë rëndësishëm për në ndare dhe ma ta që po në ndjeki në transmitim të drejt për drejt dhe që duhet jemi pa korrekt në dhënjën e informacionit. Ju deklaroni që viktima e djeshme, leka e ndjerë, për kujdesej nda një banese të braktisur nga kush edhe njerë? Nga autori brasë, 2009, nga vlajti. Nga vlajti që është jashtë kufimve të Shqipërisë. Dhe ndoshta në këtë banesë, ditën e djeshme, a i ka shkuar për të parë banesën e autorit të 2009, dhe aty mundet të ketë pasur një konflikt me Florianin, me 17 vjeqin. Jo, për si për ka patë. Konflikti jo, por që ka zgjuar tek 17 vjeçi hakmarrjen, apo jo? Po ajo si duket ka shumë herë tjera, si duket ajo. E kuptova. Ajo e ka acaruar më tepër. Ishte shumë i qartë zoti Pjetër, ë? Nuk kanë arritur pajtimin, se është një mision shumë herë më i lartë ajo. Ne të paktën si studio, vite më parë kemi bërë edhe një pajtim live në studion e emisionit me zemër të hapur dhe për këtë ndihem shumë krenare në punën time avokat, por dua të flasim për ndërmjetësimin. Një ndërmjetësim që mund të jetë bërë me kushurinë të Florianit, as me gjyshrit, as me xhaxhallarët, as me vetë fëmijët që ishin të vegjël, por i është dhënë një premtim që me autorin e 2009-s ne nuk do kemi për momentin. Jam shumë dakord, por ka një problem aty, se kanoni duhet njoftë mirë për ta realizuar atë, për të dalë në konkluzionin përfundimtar. Pra derisa nuk ka një pajtim, ata nuk ka rënësi të neglijenca këtu, po ama duhet kishin marr masat, sepse janë gjithmonë të konfliktuar. Pra, automatikisht këta të pajtimi. Po kush duhet i... Po mirë, pra tani të pajtimi të gjaqeve... Jam vullnetar, avokato, nuk mund t'ja kërkosh këtyre misionarëve. Ata e kanë mision, po jemi 2022-shi. Për atëherë, edhe këta do të nërhynë urgjentisht që nesër. Po pa tjetër që do ndërhynë. Pa tjetër. Por ama, jemi në kushtet kur nuk ka pas një pajtim dhe ata kanë nejë aty. Po ka pasur një ndërmjetësim. Po, ka marrë... Tani thot, kanoni thot, dhe ne jemi këthyër, ma vonë, që ose i mani me njësa vrasje, gjakmarje në Shkodër ose në Veri, dhe thot, kur ashtë ba beja, aty, kanë thanë, ta kam falë gjakun për 100 vjetë nuk të marrin. Por shka kanonë, masi 100 vjetëve, pra gjaku ka qenë i falun me be për 100 vjetë. Kanë kalu i 100 vjetë dhe ka marrë gjakun. Dhe këta pretendonin, thonin që duke qenë be se ka vra. Jo, sepse beja ka qenë e sakt dhe thot që për 100 vjetë ne nuk kemi gja me ty. Po mas 100 vjetë e një ditë, pra ka bë vrasjen. Dhe e nuk ka mre, nuk kanë besë. Pra besa normalisht atje nuk thyhet. Flasim për besën, po flasim edhe për lajmin. Po, ju dëgjojmë, zoti Pjetër, po, më thuaj. Të lutëm, ai avokati, nuk kemi dakord me atë avokat. Nuk jeni dakord. Nuk kemi ndenjur. Po, s'keni nej, sepse ka ken një mundësi me realizu. Ja, ta dëgjojmë, avokata, ta dëgjojmë. Po? Po, jemi në kushtet e një specifike të veçantë, që nuk kemi pas palë. Sepse a shumë familja, të kanë janë fëmijë të mbetur, me këto mërshë. Me gjitha te, ne kemi një turkish, kemi punu me tafërmit e tyre, me radhë, dhe ade i s'ka ndodhë gjanë. U rritëm të fmi, u rritëm pas i se janë gjëna shkujtë, dhe ne s'kishim mundësi tjera që asistonim, që ato janë rritur e janë katuar kësu në këtë pjesë, pa psikologje, pa njime në shkujtë, vetëm të njerëzve ti për t'i rritur, dhe kështu që ato janë, nuk e di, këtu pjesë janë edhe ai avokati, më si për këtë, fukës i rrëspëdentës, të e në problem... A keni përgjësi ju? A keni përgjësi ju? Ta me i pytje... Pjesës keqës janë organit të rëndësis. Po dakord, ma, a keni përgjësi ju për atë profesionin tuaj fisnik që keni? A mani një përgjësi morale për në gjarjen që ka nëllë?
Jo, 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 përgjësi morale, kjo është e përgjithshme. Po si e përgjithshme? Përgjithsi kemi... Atëherë, edhe herë, në qovë se hynë për të realizuar një pun dhe nuk e realizon, për mu, përgjësia të bje ty. Sepse, jo, zoti Pjetër thot, jo, jo, të që ta kuptojmë, zoti Pjetër thot, ne kemi përgjësin ton, por jo vetëm në. Po të lene ma nuk kanë si, aj, konkretisht se... Përgjësia është shumë fisht, avokat. Ka jetu për dit me ta. Është një... Ka jetu për dit me ta. Janë halkat e një zinxhiri shumë të cilat nuk kanë funksionuar në këtë rast. Jo, për mu, për mu. Mbi këtë 4 vjeçar që ka humbur, por edhe mbi vlezrit e ti dhe mbi motrën e ti, nuk është marrë askush në atë ko. Kanë jetuar gjithë të vite me gjyshrit. Unë jam shumë dakord që nuk mund të marrë... Zoti Pjetër, po, më thuaj. Po. Organet drejtësisë janë pjesa më e keqe së keqes. E tha avokati në pjesën e parë që drejtësia nuk është vënë në vend. Pra, autori i ngjarjes 2009-s ka marrë një dënim minimal, jo maksimal. Minimal, edhe atë se ka marrë krejt dhe ka hikur fare. Me këtë jemi dakord se e tha dhe avokati. Po, po, e ka tha dhe avokati, po. Po kush kanë qenë rrethanat lehtësuese që autori 2009-s bëri aq pak vite dënimi? Po, bash, pak, shka pas asikë dhe thonë lesunë, se vetëm korupcioni, mos përgjeshmeria e organeve drejtësisë. Po, me një motiv, organet e drejtësisë, besoj se kanë pasur një arsyetim në vendimin e që ata kanë marrë, për 10 vjetë e që lirie. Asiloj arsyetimi për shkallë, e kanë shku duke u mërruptuar dhe atje ka lutur pazari. Ka pra në fajnë, ka kërku që kemi në shkurtum dhe i ka lanë nga 10. 6.8 e më në pashë, kja është. Dhe nga 6.8 ka ba 4 vite 6-7 mujë, sepse gjatë kosë ka fitur. Pra, nuk ka funksionuar drejtësia, nuk kanë arritur se ka pas kushte specifike pajtimi gjaqeve, nuk ka pasur bashkia e Lezhës, apo komuna njësia administrative, se komunë ka qënë atë ko, nuk i kanë dhënë shërbimet e duhura këtyre fëmive, i kanë lënë një varfëri totale, 17 vjeçari nuk përfundon shkollën, vlezrit e ti nuk djetë se ku janë, motra e martuar, atër avokat? Për mu, edhe pala tjetër, ka qenë djenit e kësaj. Informacionin duhet ta ketë pas se diçka po luan. A keni pasur informacion, zoti Pjetër? Jo, unë kam kontaktu me viktimin. Ti ke kontaktuar me viktimin, por me familjen e Florianit, me vetë Florianin? Para një mujë gjithë, dhe me ka shprehur se s'kam as, në lojë shqetësimi, nuk i kam bërsh, nuk kemi përshirë. Pa, tjetër gjënë s'ka kam bërsh. Leka, viktima, dje, vetë Lekat ka thënë që nuk kemi shqetësim. Ja, nuk kemi shqetësim. Po ju, pëse se mbajtë të lutem edhe në kontakt familjen e Florianit, kur i dinit që ata ishën rritur? Po, familjen e Florianit të shqetë lutem. Ajo, familja Florianit, tani u bo Florianit, përgjeshme aty, edhe ajë në shkollë, në shkodër, gjitha ne, ne nuk na u duk, edhe ne nga kërra pa pritur, nuk na duk si kur ka një problem. Si e keni njohur ju Florianin, se Floriani kishte kohë që i kishte lënë shkollën? Kemi pitur, kishte kohë që kishte në shkollë, ka punu të një në vazhë të duke, ka qenë gjantë shumë i mirë, gjantë artist, marë me një loj pikturë, me pikturë akun një të shfarë, ka pas një marënët një në shkollë, një i qetë, nëse kemi njohë për tiju, edhe në lagjë ati ku haj ka bënu, nuk ka nëjë problem. A njëni të shëqërin e Florianit, kishte diskutuar a i me ta afërmit, apo më shëqërin diçka? Nuk e njëni këtë detaj. Po gjatë gjithë kësa i kohë, pra, që kishi marrë një mision, pavarësisht se ju s'kishi me keme e ba pajtimin nga përërsye moshe, po gjithë sa i kohë, a kini kriju në i organizu diçka që këta ti shikoni bashkë, pra, ti e në këta persona, balë për balë, për të kuptu diçka, sepse në atë zonë, dikush e ka kuptu, dhe e kanë prit këtë, nuk është se në oli rastisht e jo punë. Atërë, për ta sjaruar me publiku, në avokat, Leka, viktima e djeshme, jetonte larkë shtëpisë Florianit. Floriani e kishte afër me autorin e 2009-ës, me vlajnë e të ndjerit të djeshmin. Por, duke qënë se Leka ka ardhur në familjen e të vlajt, kjo ka zgjuar her pasere ndosha një ndjenjë urrejtje të kështë 17 vjeqari. Po, ka qënë një ndikim. Ka qënë një loj ndikimi. Nuk ma thot menja që ajo zonë, nuk e dinte ose nuk ishte ndjeni, ose nuk ishte kuptuar diçka që aty po nolte. Nuk ma thot menja mu që...
Pra ti thua ku e ka siguruar Floriani armën e... Jo, nuk ka rëndësi ku e ka siguruar, po është fol aja, për fol. Është për folur. Dihet ajo punë. Ti beson se Floriani e ka folur me... I kanë thënë, Floriani edhe sikur... Me banorët komunitetit, me bashkëmoshatar. Edhe sikur Floriani ishte nej, po a bën një veprim, një sekond. Po, më thuaj, zoti Gjok, po. Unë kam binën time. Po. Që Floriani e ka gjiku prej koshte, e ka parashiku, e ka gjiku. Do të që nuk e preshtoj edhe ndikimin e mjedisit, por me gjithate, unë dhem që vetë mënyra se si a i ka vepruar dje, me shumë gjaftëtësi, me shumë përgjësi, ka kryer aktin, e ka pritur atë sa futet atë në rrëfimin e banesës, se ishë autorit vrasjes, dhe aty ka kryer vrasjen, dhe me njëherë ka shku vetë këtë policia, nuk e ka rrësu policia, ka shku vetë atë rrësu. Jo, dakord, jemi... Do të gjitha jenë të paramendura prej atë... Jemi, po, bravo, jemi dakord gjitha. Bështetja, nëjë nëzitja, nuk e preshtoj edhe këtë qështë. Ajo pretendohet, nuk e di sa është e vërdet, pretendohet dhe thonë që Floriani në lokal e kanë ngacmu të tjërët, pra a i ka qenë në një pikë, në pik jashtë zakonisht të vështirë të jetë stilë. Pra, është nëzitur nga të tjiret për shkak të ngjarjes së 2009-ës, ka qenë i përjashtuar dhe i bullizuar nga komuniteti. Aja është viktim e ngjarjes, edhe vetë Floriani është viktim. Atër, nuk e përjashtoni, këtë informacion në esjel avokati zotin Due Pietra, i cili e një shumë mirë komunitetin e zonës, është avokat shumë nderuar prej vitesh në këtë profesion, dhe ka grumulluar sepse është edhe avokati i shoqatës së detektive privat. Një nga informacionet që a i ka është që 17 vjeçari gjithmon ka qeni përjashtuar, gjithmon i bulizuar në komunitetin e zonës. Askush nuk ka dashur të shoqërohet me 17 vjeçin dhe nuk e kuptojmë pse. Po, ashtu ka ne dhe ajme sa kam informacionë. Pra, ne është informacionë. Kami qikë vetë një shputur. Po, pra, aja është person i viktimizum nga të tjërët. Pra, dhe vepra penale që e ka bë në mënyrë të sforcuar këtë veprim. E kuptam? Tani u linë e drejta ju që të nërhyni, që të bani pajtimin për funimdarë me ta. Sëpse kështu funksionon. Mirë, unë e kam edhe të afërmin e familjes Florianit. E kam zotrin, zotrin më dëgjon? Po, të më gjaj. Atër, mund të më thoni pak në lidhje me atë që tha edhe zoti Pietër Gjoka, pra, jemi munduar të bëjmë një ndërmjetësim, nuk e kemi kuptuar as një rritim të marrëdhënieve, ashtu si edhe ne i dhamë informacionin që leka i ndjerë, ka jetuar, viktima e djeshme, ka jetuar shumë larkë familjes Florianit, vetëm viziton të vazhdimisht banesën e vlajt që shumë pranë, e Gjokës, vlajt të ti, që i mori jetën babajt dhe plagosi edhe vlajnë e Florianit. Jeni dakord në këtë pik? Po, sa për sërim, që viktima e djeshme jetuar të shumë larkë dhe një rrugë e ftyrë me pyllë dhe mundësit e familjarve ose neve, familjes, kanë qanë shumë për ta eliminu në qdo kohë edhe për ta mësë mërë. Floriani nga familjarë dhe nga ne nuk ashtu shqia si herë në këtë pjesë. Dhe ne nuk kena ndini kësë nxarje se nuk e kena ditë. Se ne po me bau shqia Floriani kisha pas mësi a e se a ka bo një orë rrubë malit dhe në pyllë në shkutë e shpia. Gjitho ditë, gjitho dhe ore, ditë, natën ditën. A ka qeni përjashtuar nga komuniteti, ka qeni bulizuar, sepse avokati ka disa informacionet të ti? Nga ne, familjarë dhe fisi, ka qeni përjashtuar leka, nga kjo. A, ju thoni që nuk ishit asgjë me lekën dhe kishit të përjashtuar? Absolutisht. Por unë bëra një tjetër pyetje. Ja ka shkret në tru ati, Po kush e ka shtyr pra Florianin, sepse Floriani bullizoi nga pjesa tjetër e banorëve të fshatit, nuk mund të hynte dot në lokalin e fshatit, se gjithmonë e përjashtonin. Nuk kanë dashur që Floriani të jetë mes tyre. Është vërtet kjo gjë? Unë se kam ditur, nuk e di asë. Nuk e ke ditur. Atër, avokat, se i kam edhe zotin Pietër Gjoka, por edhe të afërmin e familjes Florianit. Atër, më thuaj. Nëse, dersa dhe vetë Pietëri e prash në DNA të këtyre, pa thuj se jo 100%, por ka një informacion edhe, që këto gjana nëllin, jo se janë gjana që pa thuj se
organizohen. Këto janë veprime që i bajnë njerëzit ka inatëqor, ka njerëz që s'kan qef me pa mirë. Janë veprime që zakonisht vehen në tërsnin. Ne kemi raste, jo pa qëllim pa them, sepse kemi raste edhe në shkodër të kësaj natyre. Që kanë nollë dhe nollë. Po, më thuaj, më thoni. I kam zotrin në lidhje dhe bëhet... Po, më thoni. Po, më thuaj. Unë i mëshoj më shumë kësaj, kësaj pjesës tjetër. Po? Kësaj nëzitjes e përbuzës i kanë bëhë. Ma të e më flasin me hamenje, nuk ka në i gjokë përrede. Unë i shpej kësaj nëzitjes tjetër. Aja është gatuar nga mungesa prindërve, me dhimin e madhe që pëhomin e të prindërve, nga tragedia që i kanë dhe, është gatuar për gjatë gjithë kësaj periudhe. Dhe i kanë mbetur në kujtesin e ty, i kanë ngjyrë në trumë. Ju kuptuam. Ajo të bënd të beprim me koshiencë, dhe ashtu ka bo me koshiencë. O nuk e përashtoj këtë dikimin. Okej, shumë e rëndë, po. Por për e sapin tim nuk eshtë dikimin. Eshtë gatimi i këti personi nga pjesës në tonë, kemi qenë vogël e kemi qenë të mitur, po bëjmë me në shumë ma dhe për atëhere, në atë periudhë që kemi qenë atë poshë, që sa bëjmë në sënë. Ju kuptuam. Zoti Pjetër, ne do të vazhdojmë këtë histori edhe në ditët në vijim, gjithmonë me bashkëpunimin tuaj, e kemi pasur ndër vite, ndërkohë që këtë bashkëpunim nuk na i keni kursyer asot. Faleminderit për detajet e sotme, falenderoj dhe të afërmin e familjes Florianit, me shpresën e madhe që familja e viktimës na ndjek edhe njëherë ngushëllime të drejtë për drejta dhe të kemi edhe një prenoncim të tyre. Faleminderit dhe i përshëndes, publicitet dhe rikthehemi njëherë në studio. Atëherë jemi drejt për drejt në studion e emisionit Me Zemër të Hapur, mbas hapësirës publicitare dhe mbas lajmit të fundit, mbritur në departamentin tonë të informacionit. Jemi në pjesën e tretë dhe të fundit, kemi në fakt shumë telefonata, pikërisht nga pjesëtar të familjes së Florianit dhe jo vetëm. Duhet të theksuar kjo gjë, por për shkak edhe të minutave, ndoshta këtë emision do ta shtym për ditën e nesërme dhe lidhem me psikologen Marcela Lekli për të bërë një profil të Florianit, sepse profili i tij në Instagram është i hapur dhe duket si një ngjarje e paralajmëruar, por që ditën e tjeshme ka pasur edhe komente në mbështetje të 17 vjeçarit, jemi në 2022-shin dhe po çojmë rinin shqiptare drejt gjakmarrjes edhe në këtë vit. Atëherë është e pafalshme, pa tolerueshme çat bëri më tepër përshtypje në profilin e Florianit. Duke parë të gjitha deklaratat, të gjitha lajmet kohët të fundit, orëve të fundit të cilat ndodhen, shohim një profil të Instagramit të djalit, ku shprehet fare qartë që nuk jam hakmarrës, thjesht të rikthej nderin. Atëherë më ndihmon regjia edhe në wall, pikërisht me këtë që thot Marcela, po? Praktikisht, diku që nuk e njeh Florianin, mund të duket diçka që thjesht të thonjet e moshës, që duan të tregohen diku të... Si ato të fortit, ato kështë... Atërë, mos u dorëzo kur, gjërat e mëdha kërkojnë kohë. Sigurisht, kjo është nga thënje që realisht më amëtëroj që shumë, që duke pasur dhe... Ka edhe thënje të tjera, në fakt? Ka edhe thënje të tjera, po përveqojmë të. Përshojmë një jetë një nga postimet e djalit të shumë, të dikuj edhe janë fshirë, mendoj, në zonën ku a i jetonte, sigurisht, me një makinë luksoze, normalisht që në një shpeci të për normave të lejuara. Dhe pikë së dyti, dhe shpreha që i ka pas, ka aktualisht në profilin e ti të Instagramit, që do thot ka pasur një hakmarrje të akumuluar me... Ja, është një tjetër thënie, nuk jam hakmarrës, thjesht e rikthej nderin. Dhe shpreha që mos u dorëzo kur se gjërat e mëdha duan kohë, që do thot në krahasim me situatën që ndodhi dje, që i mori jetën një të pafajshmi në mendimin tim, sigurisht që ka qenë një nga faktorët kryesorë që djali ka qenë i rritur dhe ka qenë i edukuar me pak fjalë
në shenjën e hakmarjes, në shenjën e kanunit. Po çështja është e komunitetit që përforcon të gjitha këto gjëra. Një nga komentet, halal qumshi i asaj nëne, gjithë Shqipëria të do dhe lirim sa më të shpejt. Do të thotë kjo është te komentet ka më, nga më të ndryshme, qoftë në profilin e djalit në Instagram, qoftë në portalet e rrjeteve sociale që jam unë kam ndjekur dhe i kam lexuar dhe i kam parë, por vërtet është një motivim që japin djalit, por nuk është një zgjidhje. Sepse ne si shoqëri dhe shoqëria e djalit që ka jetuar në atë komunitet ka qenë një shoqëri bullizuese, ka qenë një shoqëri që djalin e ka stimuluar që ka arritur ka marrë këtë akt makabër i cili mori dje jetën e një pafajshmi. Që do thotë ne si shoqëri në pra në komentin e tij avokati pati edhe një replikë me zotin Pjetër Gjoka, me kryetarin e pajtimit misionar, kryetari pajtimit të gjashjeve për zonën e Lezhës që tregoi ne kemi pasur vetëm një ndërmjetësim, thotë kemi pasur një lloj garancie nga ata afërmit e familjes Florianit, por as me xhaxhallarët e tij, as me gjyshrit e tij dhe as me vetë fëmijët për shkak edhe të moshës. Avokati i kapi një element shumë të mirë që tha, po ju a mundet dhe mbani përgjegjësi morale, ai tha përveç nesh është edhe dënimi aq i pakët që ka marrë sigurisht vllai i viktimës së djeshme, se dje u vra një pafajshëm. Duhet ta theksojmë këtë gjë. Ka qenë i pafajshëm. Normalisht. A mbani ju përgjegjësi? Pra, Floriani nuk ka mbetur i mbyllur në atë guackën e tij. Ka pasur një profil publik. Ku njerëzit e kanë mbështetur vazhdimisht, sigurisht. Edhe mbas asaj që bëri dje. Dikush që nuk e njeh Florianin, po të klikoj në atë profil, nuk do t'i duket diçka shumë e madhe në aspektin social. Por personat dhe shoqëria e Florianit ose dhe familjarët që janë afër tij, që kanë qenë investuar në rritjen e tij, normalisht në një thonjë të tillë do të akumulohet që ky djalë ka diçka që akumulon ndërkohë. Ka vujt. Ka sigurisht. Dhe që në moshën 5 vjeçare, normalisht që për të nuk ka qenë as pak e lehtë. Trauma që ai ka kaluar, që babai është vrarë në sytë të tij, nëna po ashtu nuk e përjetoi dot humbjen e bashortit dhe babait të Florianit, duke ditur që në atë kohë ajo mendonte se edhe djali kishte humbur jetën, dhe normalisht në një moment depresioni është vetë helmuar. Por djali avokati këtu e bën lidhjen midis suicidit të nënës edhe vetë djalin. Djali në atë moshë ka qenë në fazën e zhvillimit në moshën 5 vjeçare. Normalisht që mund ta mbaj mend të jatin edhe ty më në moshën 5 vjeçare. Ka qenë në kohën e zhvillimit dhe djali është rritur me frymën e hakmarrjes. E shikojmë pak se ka mbritur një telefonat urgjente nga një shok i babait të Florianit. E mirpresim zotrin. Zotri, përshëndetje. Përshëndetje. Po, ju dëgjojmë. Po tani është po një gjë shumë gjana dhe po një gjova të pajtimeve të gjaqeve që për mua është një mashtrus. Pse? Tim, si e njohur me babain e Florianit, me të ndjerin? E kam pasur në burg. E ke pasur në burg, për para ekzekutimit të ti në 2009, në qëfar viti e keni pasur në burg? Nga 2008. Pse ka qenë në burg babai Florianit? Nuk e di, për ne për problemet të vetat. Për problemet e ti familjare, qëfar do të thot kjo? Do të thot që nuk e di qëfar probleme shka pasur. Si e ke njohur ti? Një që pinte. E kuptuam. Një njëri problematik që konsumon të alkohol. Jo, nuk ka qenë problematik. A konsumon të alkohol? Po pak. A ka qenë në burg për para 2009-ës? A ka qenë... Ka qenë për probleme, nuk ka rëndësi për që ka qenë. Okej, mirë, nuk do një të thoni? Jo. Okej, ju e dini, por duhet jemi dhe pak transparent për të bërë edhe profilin e Florianit. I pajtimi i gjashëve, i pajtimi po kundërvëm ati, po jo me nuk Pjetër në atë avokatit. Atër, edhe jo avokatit, por i kundërvijesh zotit Pjetër Gjoka. Dani, ke marë për zotin Pjetër Gjoka, apo ke marë për babajnë e Florianit? Të kuptojmë edhe në. Për babajnë e Florianit, si ka qenë njëri i punëbate, kur është plagos, kur kanë vra babajnë e Florianit, është plagos i kufrin dhe i vlajti Florianit. Po? Dhe në momentin ka pi hilmin e ama. Okej. Jam rrit jetim. Mirë, janë informacione që ne i dhamë sot, po, avokat edhe për ta mbyllur. A i nuk ka, a i pajtime ose që flitet në përmedjat, çdo lloj mediat. A kishte mundësi ta paralajmëronte këtë ngjarje ajo zonë apo jo?
Ngjarjen e djeshme flasim. Edhe ti që nifej. Ky është mundësi ta paralajmërom, ta ndalonte. Është mundësi që nuk është marrë kërkush me këtë problem. A, jo po, ky. Mirë, ju thoni që nuk është marrë askush me këtë problem, ne kemi fjalën. Është marrë, jo falje, jo falje jote. Falja gjakut bat me krishën nder. Ok, mirë, të falenderoj zotri, ndoshta në ditën e vijim do të na duash. Morëm vetëm një ekstrakt të shkurtër të asaj që doje të ndaje me gjithë ne, se ke këmbgulur vazhdimisht që përpara orës 13, atëherë avokat për ta mbyllur. Përfundimisht jemi në një situatë shumë të rënd, qoftë për zonën, sepse ti kur thush aty që t'lum dora, t'lum pushka, t'lum budalliqet, a shumë e rand. Dhe ne po shkojmë drejt. Të gjitha këto vinë se nuk kemi shtet, nuk kemi qeveri, nuk kemi ligje, pra nuk kemi zbatus të ligje, se ligje janë, nuk kemi prokurori, nuk kemi gjykat. Edhe 20 vjetë mrapa kemi shku vetëm me vetingun. Që ta marrin vesh shqiptarët. Minimumi 20 vite. Më duhet ta mbyll këtu, por që ju premtoj të gjitha detajet apo të gjitha ata të përfshirë në këtë ngjarje që kërkojnë të jenë pjesë e studios emisionit Me Zemër të Hapur. Ne me këtë ngjarje do merremi edhe në ditët në vijim, duke falendëruar avokatin, por edhe psikologen. Faleminderit edhe ju miq që na keni ndjekur drejt për drejt në ekranin e televizionit News 24 me këtë ngjarje aktuale në Radio News 24. Faleminderit nga zemra për gjithë mbështetjen tuaj me komentet për ngjarjen ditës, të cilat i jepni pikërisht në Facebook dhe në Instagram, na gjeni emisionin Me Zemër të Hapur, aty keni të gjitha mënyrat e kontaktit për denoncuar rastet tuaja për të bërë pjesë e kësaj studioje. Ndërkohë të gjithë ju miq që nuk na ndiqni dot në këtë fashë orari dhe jeni kurioz të dini se çfarë emisioni kemi pas sot dhe kush kanë qenë dëshmitë ekskluzive të drejtë për drejta në këtë studio, këtë emision e gjeni pas pak të hedhur në kanalin tonë zyrtar në YouTube, emisioni Me Zemër të Hapur, kjo është faqja jonë zyrtare. Faleminderit edhe një herë për të gjitha klikimet. Bashkë takohemi nesër në mesditë. Deri atëherë, miru takofshim. Thank you.